Qele të ndatën 13, edicioni 3 i panajirit industrial, ku ka sektor të ndryshëm, flitet për profilet të ndryshme, por që kanë rëndësi. Aulona, si ka lindur ideja e këtij lloj panajiri që është tashmë në edicionin e 3 të ti? Ky është një panajir që i fokusohet të tekstilit dhe të lëkura, të këto dy sektor mjaftë rëndësishëm të eksporteve që bëjnë në Shqipëri, dhe duke qenë se kam patur një goditje edhe nga post-Covidi, nga pandemia, ne menduam që do ishte moment i duhur për t'i dhënë një shtys këtij sektori për të vijuar bashkëpunimet me të huaj që të mund të eksportojmë sa më shumë. Ky është viti i tretë. Çfarë prisni ndryshe nga dy vitet e para? Do t'jap një përgjigje pak edhe pyetjes tuaj të parë, se si ka ardhur ideja edhe nga ana ime si drejtuese e projektit. Ne si Exposit Albania jemi organizatorë të panajireve të konferencave ndërkombëtare dhe synimi jon dhe qëllimi jon është që ne të prekim çdo sektor. Dhe ne organizojmë panajire për çdo sektor. Normalisht që ky si një nga sektorët më të rëndësishëm për ekonominë e vendit, siç e përmendëm, nuk mund të anashkalohet nga ne si organizator. Është një sektor i vështirë, po themi, edhe në organizim, por ajo që vëmë rëne, që në mbështesin edhe bizneset dhe kushdoj që nga kanë ndjekur normalisht, është rritja graduale nga edicion i parë në të dytin dhe tashmë në të tretin. Ndryshimi normalisht edhe gjëja e mire e këti eventi i bashkan gjitet numrit të ekspozuesve, që këtë vit është rritur goxha dhe ne kemi mbi 60 ekspozues këtë vit që janë biznese, nga rajoni, por edhe nga shtetet ndërkombëtare që premton event në fund të gjës pastaj. E kuptoj, ju thatë që është punë e vështirë. Përse është punë e vështirë? Ku konsiston vështirësia? Se edhe ne në punën tonë me Elionën themi, është e vështirë, dikush që na sheh thotë vështirë. Vajzat rinë në koltuk, bisedojnë edhe ja. Duke qenë që ne prekim çdo sektor, ky është një sektor i vështirë në fakt për të organizuar diçka, sepse sektori dhe bizneset kanë goxha problematika që nuk ja krijojnë mundësinë ose nuk e lejojnë që të jenë shumë të hapur drejt pjesëmarrjes në një panajir. Në këtë aspekt e kisha, domethënë, vështirësinë. Gjithsesi, iniciativat për të bërë këtë lloj panajir mund të ketë patur, po jemi gjithmonë ne ata që e përsërisin çdo vit. Pasi rentabiliteti edhe ka qenë gjithmonë feedbacku shumë pozitiv nga organizimet tona dhe bizneset din ku të besojnë, kështu që gjithmonë ne do ta përsërisim atë si event. Pasi çdo sektor i ekonomisë ka nevojë për vëmendjen e vet për të promovuar dhe ne si platformë të kemi qëllim që bizneseve shqiptare t'i ofrojmë ura bashkëpunimi me bizneset e huaja. Apo dhe për zgjidhjen e problematikave siç është edhe punësimi. Që ne në këtë rast kemi ndërmarrë një iniciativë të krijojmë një forum lidhur me problemet e punësimit dhe kemi ftuar gjithë agjencitë e punësimit që operojnë në Shqipëri, aktualisht për të bërë një forum të përbashkët me bizneset që kanë probleme dhe me agjencitë e punësimit që janë për zgjidhjen e këtij probleme. Cilat janë bizneset më problematik, se dolëm në një temë tjetër po shumë të debatuar, të cilët vuajnë një mungesë të theksuar të punonjësve të profesionistëve në profilet të caktuara? Unë vërej nga këto dy panajire që kemi tashmë afër që jemi duke bërë, që është tekstili dhe lëkura, po kemi edhe ndërtimin, këto janë dy sektorët më problematik. Dhe vëmëre që forca e profesionistëve, e punëtorëve profesionistë, shikojmë që ka rënë, nuk janë në nivele që kanë qenë dikur, a kërkojnë tjera alternativa, a i kinë jashtë, nuk e di, po shikoj që ka pak rënësi vazhdimisht nga bizneset. Dhe ne e vetmja gjë që po bëjmë gjatë tyre panajive është bëjmë bashkëpunime me zyrat e karrierës universiteteve në mënyrë që në momentin e internshipit apo të praktikave ato të lidhen me bizneset dhe bizneset ta shikojnë nga afër atë studentin se si punon dhe nëse ja vlen ta mbash, pse jo, ti krijosh dhe aty një mundësi pune. Ka diçka edhe tjetër që i lidh bashkë këto sektor, që kategoria e të punësuarve jo domosdoshmërisht duhet jetë të shkolluar ose me një karrierë. Domethënë këto dy sektor kanë nevojë edhe për punonjësin e thjeshtë që mund të ketë mbaruar një shkollë profesionale. Dhe po ku gjenden? Si mund t'u gjenë të interesuarit për punë për të sjellë, po themi, eksperiencën e tyre dhe pastaj juve të bëni atë lloj lidhje ndërmjet këti personi që kërkom pun, individit që kërkom pun dhe kompanis që kërkom punëtor apo firmës? Unë shpesh e përmënd edhe është një nga gjërat që me identifikon që lidhja mes punojnësit ose mes profesionistit edhe mes punëdhënësit ose biznesit duhet jetë gjithmonë shkolla nga koha i del. Dhe ne kemi... Në momentin që nuk ka shkollë, ka djem dhe vajzat të reja të cilët kanë mbaruar një shkollë profesionale, kanë disa vite që e kanë përfunduar, për një arsye apo për një tjetër, nuk janë angazhuar në profilin për cilin kanë studiuar dhe nuk kanë asnjë lidhje.
ku e gjejnë ata një vend pune, sepse shkojnë tek zyra e punës, nuk e gjejnë një mundësi, kanë provuar disa eksperienca të cilat kanë dështuar. Ta japun përgjigjen. Si? Ne kemi panajirin e punës në muajin shkurt. Ja, direkt zgjidhja. Dhe në muajin shkurt do bëhet name. Kështu që pra në muajin shkurt do jemi prapë panajirin e punës, po do vini prapë tani të flasim. Pikërisht. Jo, te panajiri i punës ne jemi duke trajtuar pikërisht të problematik. Kemi mbledhur gjithë agjencitë e punësimit, gjithë kompanitë mëdha dhe do krijohet një lloj mënyre që do mblidhen CV-t. Dhe do bëhen intervista e kështu speed, si që janë të shpejta, po, në moment, si që bëhen takimet B2B speed për rastin e biznesa, kemi lënë dhe intervista speed për të rinj. Kështu që ka format ndryshme, po tashmë agjencit kanë ngelur edhe shikojmë edhe platformat online që përdoren shumë. Është për të ardhur keq në fakt që në Shqipëri nuk është që ka shumë alternativa të mirëfillta ose funksionale për të lidhur punëdhënësin me punën me përmarrësin. Ti mund të jesh shumë profesionist, por nuk ke njohje të duhura. Ne si organizator, të gjitha panajiret i kemi sektoriale dhe duke i pasur të tilla ne përfshijm çdo problem dhe çdo gjë që lidhet me sektorin. Kështu që ne bëjmë pothuajse 12 panajire sektoriale në vit. Kush është pa punë mund të vit në sektorin edhe të takohet me biznesin. Edhe kur kemi patur panajirin e turizmit, të mban mend që kemi folur bashkë. Edhe kemi marrë Universitetin e Sporteve për guida turistike dhe shumë student që ishin vit në fundit gjetën mundësi punësimi në hotelet dhe në bizneset që ishin pjesëmarrës nga Unioni Turistik Shqiptar. Që që ka mundësira dhe panajiret janë një mundësi shumë e mirë sepse gjithmonë ne të paktën panajiret që organizojmë ne gjithmonë kanë një hapësirë për punësimin. E kuptoj. Dhe edhe në këtë rast ne kemi krijuar një konkurs Identify the Best e kemi quajtur për skicuesit më të mirë. Që do jenë nga shkollat e modës, qoftë private, qoftë shtetërore që janë në Shqipëri, dhe do bëhet një konkurs kush do bëj skicën më të bukur dhe kam shumë biznese që do jenë anëtar të jurisë që synojnë dhe të marrin punë fituesit e konkurset. Më pëlqen, u futëm fiks në atë që doja të pyesja. Më tregoni pak po themi agendën, se si janë të ndara aktivitetet sipas ditëve që ata që na ndjekin e mira do ishte të vinin të shikonin një çifte ore. Sa është pikërisht jemi një ditë para, jemi një ditë para. Kemi qelluar në shenjë, kështu që jemi fiks në kohën për t'ju prezantuar shikuesve. Çfarë do të mund të gjejnë dhe si është organizuar gjithçka? Panajiri siç e përmendëm gjatë 3 ditë, është në datën 13, 14 dhe 15 tetor. 3 ditë. Po, duke filluar nga nesër. Nga dita e nesërme ne i ftojmë që të gjithë i përkasin ose jo sektorit, janë ose jo biznese, aty ka vend edhe janë të mirëpritur të gjithë që duan të na vizitojnë. Ceremonia e hapjes fillon në orën 5 mbasdite dhe niset normalisht me fjalët përshëndetëse të përfaqësuesve më të rëndësishëm të sektorit, edhe me përfaqësues nga bizneset më të mira të sektorit, pastaj vazhdon me një pasarelë që është organizuar në bashkëpunim me shkollën me Universitetin Politeknik me inxhinierin tekstile. Është një nga shkollat më të mira që prodhon profesionistë dhe këtë unë e them gjithmonë dhe do të kenë mundësi që të na ndjekin. Aty gjithë studentët promovojnë punët e punuara nga vetë ata. Pastaj do të kemi normalisht edhe një koktejl sepse është një gjë që i shkon çdo eventi shumë të mirë të organizuar. Dita e dytë e panajirit, data 14 tetor, është e gjitha biznes, po themi, kemi konferenca ndërkombëtare aty nga ekspert ndërkombëtar që lidhen me promovimin e eksportit, që është një nga pikat më të rëndësishme për zhvillimin e sektorit. Kemi gjithashtu dhe një workshop që lidhet pikërisht me trajtimin e kësaj çështjes që ne sapo përmendëm, të vështirësive në punësim. Aty diskutohet, mblidhen gjitha bizneset bashkë dhe diskutojnë ndërmjet tyre çfarë probleme hasin, cilat janë ato problemet e përbashkëta që normalisht përbëjnë edhe thelbin e mbarvajtjes të sektorit dhe zgjidhjet normalisht të mundshme. Këto të gjitha janë fjalë që duhen dëgjuar, prandaj ne i ftojmë që të gjithë që të na vizitojnë edhe të marrin pjesë në panajir. Pastaj për ditën e tretë, më la Alona që na shpjegoj. Gjithashtu ditën e tretë kemi konkursin me të rinj siç tham, që kemi Identify the Best, ku do bëhet një konkurs me të rinj të shkollave dhe do ketë një juri, dhe do kemi edhe mundësinë për të punësuar këta të rinj që do identifikohen si më të mirët. Ajo që doja të theksoja është që ditën e dytë ne kemi për takimet e B2B-s, kemi përfaqësues nga Maqedonia, Malizi, Gjermania, Anglia dhe Serbia. Po. Edhe Kosova. Turqia, Italia, domethënë Turqia me Italinë. Po. Kemi pra ka mundësi bashkëpunimi të bizneseve shqiptare me këto biznese që vijnë nga këto vende. Dhe është taktuar një fashë orare, ora 3:30 në zgaboj me orën 5:30, ku të gjitha bizneset shqiptare që duan të kërkojnë ura bashkëpunimi, qoftë për të blerë, qoftë për të shitur, pra qoftë për import, për eksport, kanë mundësinë që të kryejnë takime aty dhe të kryejnë kontakte, të shkëmbejnë kartë vizita, pra le të themi.
E kuptoj, po. Bizneset këtu në Shqipëri të sektorit janë biznese që në pjesën më të madhe të gjës eksportojnë. Do me thënë prodhojnë në Shqipëri dhe eksportojnë jashtë. Prandaj ne jemi, kemi pasur shumë të rëndësishme dhe kemi realizuar fatmirësisht që të kemi një përballje dhe një takim ndërmjet prodhuesit rajonal që është Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Serbi dhe blerësit ndërkombëtar potencial që vjen nga shtetet që Alona i përmendi, Turqia, Italia, Gjermania, po edhe tregu anglez ka goxha interes për të bashkëpunuar me tregun shqiptar. Dhe për të kemi edhe një forum lidhur me mundësinë e aksesimit të tregut anglez. Do mbahet një forum që çfarë kërkesash ka tregu anglez, pikërisht në fushën e tekstilit të lëkurës. Dhe bizneset shqiptare ne i ftojmë që të jenë prezent, që në nëse duan të marrin këtë iniciativë, të kenë një orientim nga ta fillojnë. Juve thatë që janë 60, pothuajse 60 kompani. Edhe më shumë. Pa. Edhe më shumë. Nga Shqipëria, cilët, në cilët drejtime ka më shumë pjesëmarrës dhe interes? Kategoritë e bizneseve që operojnë në sektor në Shqipëri, po edhe në rajon, sepse paka shumë e njëta ndarje është, janë prodhues të prodhimit të pjesëshëm që ne i quajmë fason në gjuhën e sektorit, janë pastaj prodhues të produktit përfunduar, sepse nuk e di se sa, për shembull mund ta dini dhe ju, ne kemi brende që prodhojnë në Shqipëri, që janë brende shumë brende ndërkombëtare të cilat përfundohen në Shqipëri. Kemi brende ndërkombëtare që përfundohen në Shqipëri, por kemi edhe brende shqiptare që eksportohen jashtë dhe që Shqipëria nuk i njeh. Kështu që është një mundësi e mirë që ju të vini dhe të na vizitoni. Pa përmendur emra, këto brende janë firma të njohura, po themi ndërkombëtarisht, por njihen jashtë dhe nuk njihen brenda, që ne shkojmë blejmë jashtë me çmime më të shtrenjta, kur ndërkohë ato janë produkte shqiptare. Eksportojmë. Dhe ka diçka që tani më vërtet na bë kurioz të vim. Dhe ka diçka që këta produse, janë kurioz të di kush janë këto brende. Këta produse që ne kemi në Shqipëri me brende, këta punojmë prej mbi 30 vitesh me brende ndërkombëtare. Domethënë, imagjino në punën e tyre çfarë cilësie dhe çfarë standardi ka. 30 vite janë goxha shumë. Po shumica e njerëzve nuk i di këto, pse nuk i di? Nuk i di shumica e njerëzve, sepse... Do shtë nga që janë të gjitha të dedikuara për tregun në kombëtar? Operojnë në Shqipëri, por duhet që... Duke mëse ditur që janë shqiptar, pra konsumatorë? Jo, kushdo që e njef sektorin, po themi e njef brendin dhe e di dhe që ky është brendi prodhuar në Shqipëri dhe është brend shqiptar. Po ne që jemi jashtë sektorit. Mundësia, ajo hapësira që ne i japim prodhuesve për tu promovuar këtu, është shumë e ullët. Kështu që prandaj jemi ne. Kanë gjetur mundësi më të madhe ekspozimi jashtë dhe prandaj organizohet dhe panajiri që ne të njohim dhe brendet vendase, sepse kush mund të vinë panajiri? Vjen një person që ka një iniciativë, do të hapi një dyqan të vetin, le të themi, personal, edhe do të krijojë kontakte, do të jetë përfaqësuesi një brendi ndërkombëtar, mund ta gjej aty. Kjo është mundësia. Do të jetë përfaqësuesi një brendi kombëtar, vjen e gjen aty. Do të krijoj kontakte që produktin që prodhon vetë, të gatshëm ose gjysmë të gatshëm, ta eksportoj, vjen dhe e gjen aty në ekspoziti. Shumë interesante. Sa interes kanë treguar turistët në panajire të tilla që organizohen? Shumë nëse marrin për referencë ato të turizmit, nëse marrin për referencë pritshmëritë tuaja për të panajirë, sepse ka studentë që janë të dedikuar në këto drejtime. Turistët? Jo, në përgjithësi, studentët, sa interes kanë për të ndjekur studentët e profileve të ndryshme, për shembull të tekstileve, atë që ju thatë inxhinieria tekstile, vjen dhe interesohet për një copë të re që ka dalë dhe që mund t'i bëjë shumë mirë një sfilate që ka ndërmend për të pronetur diplomën, po them. Ose studentët cilët studiojnë ose nxënës që janë për hoteleri turizëm dhe janë në këtë kategori, janë të interesuar për panajirin e turizmit që organizuat më përpara. Apo atë të punës, studentët cilët janë të orientuar drejt këshillimit karrierës, vinë dhe shikojnë panajirin e punës që mbahet në shkurt. Interesi, si duket pritshmëria këtë ditë? Interesi nga studentët është maksimal. Normalisht sepse ne gjejmë kanale të dhura për të shkuar tek studenti dhe për t'i dhënë një përgjigje 100% të vërtetë kësaj, sepse ne mund të themi shumë gjëra, por ajo që bëhet është ajo e vërtetë. Po, ne do të dëshironim që t'ju kishim tek këto dy organizime që është i përfshirë studenti, edhe tek Identify the Best që është në datën 15, por edhe tek Sfilata që është në datën 13, dhe aty do ta shikoni zërin e studentit që ka vërtet shumë interes. Po. Sa mbështetje keni marë në të rësi nga institucionet, nga bashkëpunëtorët, kur mendua të organizonit panajirin? Gjëja e parë që ne bëjmë, kur marim përsi për të organizojmë një event dhe nisim me organizimin e ti, është normalisht të kërkojmë një bashkëpunim në organizim me institucionet që lidhen me sektorit, ose me shoqata, me organizata që lidhen me sektorit. Po primare janë bizneset. Po. Dhe ne punojmë për bizneset, për qënë zëri bizneset. Kështu që
fatmirësisht dhe fatkeqësisht ne kemi nga të dyja kategoritë, kemi nga ata që qëndrojnë indiferent kësaj punës, që është shumë shumë e vlerë për sektorin, por kemi edhe nga ata që na suportojnë, edhe që janë një çel suksesi për gjithë suksesin ton pastaj në vazhdim, kështu që pa diskutim që një panajir të ose një event të jetë i suksesshëm, duhet se zbën dhe nuk bëhet pa mbështetjen e bashkëorganizatorëve. Sa ndikon e gjitha kjo në ekonominë shqiptare? Po thua për organizimin e panajirit. Organizimi panajirit dhe pastaj lehtësirat që ofron panajiri për krijimin e kontakteve, tregut, sigurimin e tregut. Unë mendoj që është thelbësor. Është thelbësor sepse panajiri është mundësia e vetme ku biznesi, bizneset e sektorit bëhen bashkë dhe biznesi lidhet me bashkëpunëtorin e tij potencial. Do të thënë nuk ka asnjë, nëse pyesim një biznes, këdo që të pyesim, nuk ka asnjë mundësi më të mirë se sa organizimi dhe pjesëmarrja në një panajir për të rritur dhe për të pasur sukses në ecuri. Është një mundësi që të ofrohet duke qenë në Shqipëri, pa patur nevojë të marrësh shtetet me radhë, të ikësh në Turqi, të ikësh në Angli, të bësh takime, prezantime, ka mundësi të të prej apo jo, ndërkohë aty ti ke përfaqësuesit e bizneseve që vinë apo stafat për të krijuar kontakte biznese. E vetmja gjë që kërkohet atë ditë, kesh një kartë vizitë me vete, e të shikosh dhe të dëgjosh personat të cilat ty të bëjnë punë për biznesin që ti ke në mendje apo për biznesin aktual që je duke zhvilluar. E kuptoj. Risia aktiviti cila është? Ndryshe nga dy edicionet e kaluara. Risia e aktiviti është pikërisht pjesëmarrja masive. Ndërkombëtare. Po, edhe ndërkombëtare. Do më thënë, ne kur në historinë e organizimit të një eventi, kemi pas ka shumë shtete. Kemi pasur ka shumë shtete dhe ka shumë pjesëmarrës. Kështu që, sidomos nga aktorët më të rëndësishëm të tregut, ne kemi marrë atë fjalin motivuese që po është momenti që ne do t'jemi se zbën organizat bashkë me ju në organizimin e eventit. Nga një shtet ka patur disa përfaqësues, disa shtet ka edhe 10 përfaqësues. Është numri i kufizuar apo janë të lirë të marrin pjesë ata të cilët mendojnë që ky panajir vlen për shërbimet që ofron? Kushdo informacioni nga ne duke njohur sektorin prej vitesh është që i jepet kujtdo, brenda dhe jashtë kufive dhe sa më e madhe të jetë pjesëmarrja, aq më pozitive është që ky event i dal i suksesshëm edhe për ne si organizatorë, kështu që nuk ka numër të kufizuar, por ka një minimum që ne e kemi në çdo event dhe e kemi të arritur, nga çdo shtet pjesëmarrës nuk ka më pak se 10 biznese. Dhen, është diçka e nevojshme. Është përfaqësim dinjitos, 10 përfaqësues biznesesh nuk është pak. Unë ju falenderoj që ishit në studio bashkë me Elionën dhe ju urojmë suksese, patjetër, i kujtojmë. Datat janë 13, 14 dhe 15 tetor, po mos harroni ceremoninë e hapjes, ju presim të gjithë nesër në orën 17 në ceremoninë e hapjes. Dakor, vajza? Dakor. Shkojmë se ka qëra interesante për të parë. Koktelis, filade, gjitha. Unë e umba panajirin e turizmit për shkak të angazhimeve, do përpiqem të mos umb këtë panajir. Për të treguar ferina. Jo, të se ne do vim të të marim. Po mirë, shumë mirë. Ashtu po, më prisni këtu, mbaro dhe hajde direkt se zili tjetër nuk ka. Faleminderit shumë sukses edhe ju shkoftë të mbarë. Faleminderit.